para se liste lëdëkës në Gjilanka Fist. Simpatizantët e kësaj partije të djelen në mbrëmje po i gëzoheshin fitores e Lutfi Azirit në garen e balotajit për kryetar të kësaj komune. Kremtimi bëhej edhe me vetura në për të cilat barteshin flamuj partijak. Kur edhe Komisioni Qendror Zgjedhor konfirmoj fitoren e LDK-s në këtë komun foli edhe vet Haziri. Ai tha se fitoria edhe për një mandat është shkak i qeverisjes së mirë në komun në 4 vitet e fundit. Prej sotit janë 4 vite të bardha në Gjilan. Kjo ditë e bardhë, sot kjo ditë e bardhë në fakt e ka sjell një qeverisje jashtëzakonisht plebishitare në Gjilan, historike për ka rezultatet që prej vitit 2000, po vlasmi për Gjilan, një mbështetje masive qytetare më mban më të përgjithshëm. Haziri nuk la pa përmendur as kundër kandidatin e tij Sami Kurteshi nga vetvendosje, për të cilin pati fjalë të mira. Ai ka një emër dhe një mbiemër, siç ka thënë shefi vetë, që ne e kemi respektuar dhe respektojmë, dhe natyrisht ka qenë jashtëzakonisht konkurruz. Mund të them që prej pas luftës ka qenë kandidati më serioz që ka dalë për ballë meje. Në zgjedhjet e 19 nëntorit, kandidati LDK-s Lutfi Haziri fitoi 63.97% të votave.